Nderuar Zoti Kryetar, dashur koleg, unë do e votoj projekt buxhetin në parim. Ky projekt buxhet nuk është i përsosur, por është i mundshëm. Nuk parashikon që Shqipëria të bëhet superfuqi energjetike në rajon e Mëgjer, por parashikon ta mbyll gropën që bën sektori i energjisë në financat publike dhe ekonominë e vendit. Nuk parashikon që Shqipëria të bëjë një zhvillim që t'ia kaloj edhe Gjermanisë. Ky buxhet krijon shpresë, mbështet reformat dhe përmirëson investimet publike. Biznesi dhe njerëzit e suksesshëm të këtij vendi do paguajnë më shumë në vitin 2015. Por do përfitojnë më shumë shërbime dhe me cilësi më të lartë. Do paguajnë për Shqipërinë normale që duam të kemi. Për Shqipërinë që nuk na turpron, por na bën nder, do paguajnë edhe për të shlyer borxhet që në shumicë në këtë tranzicion të vështirë u vodhen dhe keq përdorën në një mas të madhe, por që në fund fundit duhen paguar. Arkitektura kryesore e projekt buxhetit është e paravendosur nga e në negociatat me FMN. Tranzicioni i dështuar i Shqipërisë e soli vendin në një pikë të tillë sa ne nuk dilnim dot nga kolapsi përpara një viti pa Huan dhe marrëveshjen me FMN. Sot ne praktikisht kemi humbur në mënyrë substanciale pavarësinë për hartimin e buxhetit dhe politikave ekonomike në vend. Rifitimi i kësaj pavarësie lidhet me rritjen e ndjeshme ekonomike, me reduktimin e borxhit publik, me rritjen e eksporteve dhe kufizimin e importit të ushqimit e të tjera. Shumica investimeve dhe shpenzimeve kapitale kushtëzohen nga punimet në vazhdim ose ndryshe nga politika e shitjes së të ardhmes, që ndoqën qeveritë e shkuara përmes kontratave në vazhdim dhe koncesioneve. Projekt buxheti si vjet erdhi brenda afateve ligjore e më shpejt se vitet e tjera. Kjo është e lavdërueshme për qeverinë tonë, por megjithatë, përsëri ne kemi punuar në kushtet e mungesës së kohës së mjaftueshme. Prandaj dokumentet në të ardhmen duhet të na vijen më shpejt në dispozicion. Dhe çështë kryesorja, dikasteret do të duhesh ti paraprinin këtij procesi që po zhvillojmë me diskutime me deputetët dhe drejtuesit vendor në nivel qarqesh të këtij projekt buxheti për një sër çështjesh. Kjo do rriste transparencën dhe do përmirësonte planifikimin. Pajtohem plotësisht me zgjedhjen dhe vendimin e qeverisë sonë të paguaj borxhet e grumbulluara ndaj biznesit. Nuk mund të pretendosh ti jesh vend serioz, shtet serioz dhe qeveri serioze nëse nuk paguan çfarë blen nga operatorët e tregut. Kam dy tri sugjerime për këtë çështje. Shlyerja e borxheve ndaj kompanive të huaja duhet të kushtozohet në mënyrë rreptësisht të kontrolluar me shlyerjen 100% të borxheve të tyre të fundit ndaj buxhetit të shtetit, kompanive shtetërore, furnitorëve, nën kontraktorëve, kreditorëve e qytetarëve vendas. Pa garantuar të ndodhë kjo, ne paguajmë borxhet, por kjo nuk shkon domosdoshmërisht në përmirësimin e ekonomisë. Pushteti vendor nuk përfiton nga buxheti i planifikuar për shlyerjen e borxheve të grumbulluara, siç planifikohet në këtë projekt buxhet. Kjo do të thotë se disa bashki e komuna do të vazhdojnë të mbeten në një situatë shumë të vështirë financiare. Duhet kujtojmë se dështimi i qeverisjes vendore është rezultat i politikave të gabuara kombëtare të qeverisë Zotit Berisha. Kështu bashkia Fier, që është një bashki aq e rëndësishme, është në kolaps të plot financiar pasi ka rreth 2 milion dollar borxhe të trashëguara. Ky buxhet duhet konsideroj një skemë për të ndihmuar njësitë e pushtetit vendor si bashkia e Fierit të lehtësohen nga borxhet. Është shumë e rëndësishme gjithashtu të përmirësojmë rolin e qarqeve duke u përqendruar në objektin e veprimtarisë tyre. Ato duhet të shndërrohen në njësi zhvillimi, në njësi hartimi projektesh dhe aplikimi për të përfituar fonde nga Bashkimi Evropian.
rëndon qarqet konsiderohen thjesht një gjë pa vlerë, të cilat janë atje sepse nuk mund t'i heqim fare. Katër çështje në jug të vendit duhet marrim zgjidhje në këtë projekt buxhet. Ne jemi dëshmitar të reformës territoriale dhe të faktit se sa e nxehtë ishte situata kur debatohesh për komunën e Finiqit dhe për bashkinë e Finiqit dhe për bashkinë e Imarës. Nuk duhet i kthehem asaj historie, por vetëm duhet të kujtoj se këto dy bashki kaq të debatuara nuk kanë zyra dhe nuk kanë mundësi që me fillimin e funksionit tyre të përmbushin kushtet e ushtrimit pushtetit. Një sinjal shumë i fort pozitiv për turizmin erdhi si vjet nga Saranda. Saranda duket se është qendra ose ajo dallëndyshja e turizmit në Shqipëri. Ajo popullua si vjet nga turistë europian qysh në javën e fundit të majit dhe vazhdoi deri në tetor. Është diçka që gjithë operatorët turistik të Shqipërisë e ndrojnë dhe e presin. Kjo situatë sigurisht do të dështoj në qovë se do vazhdoj si deri tani që të derdhen ujrat e zeza mu në zemër të gjirit të Sarandës apo mu në zemër të Spiles. Çështja ujrave të zeza është emergjensë për të gjithë këtë teritor që ne pretendojmë se ka një potencial turistik dhe një rëndësi për këtë industri të vendit tonë. Sigurisht që kryeqyteti i turizmit, Saranda, nuk mund të bëjë turizëm duke furnizuar qytetin me bidona me ujë. Dhe kjo është një emergjencë e madhe. Së katërti, Saranda ka 4500 apartamente stok. Gjithnjë e më shpesh ndeshet interesi i moshës 3 e 4 të Europës për të bler apartamentet në Sarandë. Ata ka nevojë për dritën dhe temperaturën e Sarandës, ku mund të jetojnë me shpenzime shumë më të ulta se në Europë. Por kjo moshë është shumë e ndjeshme ndaj shërbimit shëndetësor normal. Prandaj kemi pritur dhe presim që ky buxhet të zgjidhë një investim prej 1 milion euro për spitalin e Sarandës. Sot spitali i Sarandës është në një situatë të turpshme. Nëse e bëjmë këtë investim, ky kthehet shumë shpejt nga taksat që vijnë nga shitja e stokut shumë të madh të banesave. Më shumë rëndësi ka cilësia e realizimit të investimeve se sa sasia e tyre. Ne bëjmë rrugë, por sipërfaqet e tyre nuk janë të rrafshta. Kanë gunga, valzime, betone të shtrëmbra e tjera. Shumë vepra e investime publike projektohen me shije vulgare, me zgjidhje fshatareske primitive, me volume të paharmonizuara me terrenin e të tjera. Mungojnë zgjidhjet e artit dhe arkitektura e bukur e me vlera. Investimet për projektim tradicionalisht janë nënvlerësuar tek ne. Kryeministri Edi Rama ka bërë një ndryshim të madh për këtë, por unë mendoj se kjo është akoma e pamjaftueshme. Projektet duhet i bëjnë ekspertë e specialistë të shquar në nivel rajonal e europian dhe jo mediokrit dhe provincial të bashkive dhe komunave, të dikastereve apo studiove private qofshin, të cilët projektojnë vepra të shëmtuara. Paratë shqiptarëve duhet të investohen me cilësi. Ne duhet të rishikojmë buxhetin e parashikuar për projektime dhe gjithë legjislacionin për këtë çështje. Abuzimet me volumet dhe cilësinë e zbatimit projekteve janë një histori tjetër shumë e vështirë. Shteti ynë merr borxhet të cilat do të duhet të shlyejmë brezat e sotshëm dhe të ardhshëm, dhe këto borxhe investohen në vepra publike. Janë sa e sa raste që këto investime dështojnë për vite me radhë e shpeshherë edhe për gjithmonë. Ka përfunduar për para 3 vitesh impianti për pastrimin e ujrave të zeza në Sarandë, ku janë investuar 3.2 milion euro. Është një investim i përbashkët i Bankës Botërore dhe i Qeverisë Shqiptare, që as nuk është dorëzuar dhe as nuk ka punuar qoftë edhe një ditë vetëm. Projekti fasadave dhe çatiave në bregdetin e Imarës është zbatuar gabim në një pjesë të rëndësishme të tij. Në të ardhmen do të duhet që të marrim borxhe të tjera për të rregulluar gabimet e bëra këto vite. Sa luftë bëri shoqëria civile për të ndaluar ndërtimin e tecit të Vlorës, për cilin Shqipëria mori një borxh prej 120 milion dollar nga Banka Botërore,
paguen edhe tani miliona çdo vit për ta mirëmbajtur këtë tetë që nuk ka punuar as edhe një orë. Ku janë ekspertët e bankës botërore që nuk kuptonin as atë të vërtet thjesht që kuptonin qytetarët e Shqipërisë? Sigurisht që njerëzit e qeverisë dhe ekspertët e bankës botërore ishin shumë të zotë profesionalisht, por qytetarët dhe gazetarët e botuesit që paralajmëruan atë që do të ndodhte ishin besnik ndaj interesit publik dhe interesit popullit, prandaj koha i dëshmoi të vërteta qëndrimet e tyre. Shqiptarët shpeshherë paguajnë për të marrë asgjën. Mund të përmend shumë investimet tjera publike plotësisht të dështuara. Prandaj forcimi i përgjegjësisë së dikastereve për investimet e parashikuara në këtë buxhet mbetet një nga prioritetet më të rëndësishme të qeverisë sonë. Unë dëshiroj të kemi një rishikim të plot edhe të legislacionit për këtë çështje. E lavdërueshme është qasja e qeverisë ndaj fshatit dhe bujqësisë. Masat e marra janë shumë pozitive, por nevojat janë shumë më të mëdha. Europa duhet të na ndihmojë më shumë për bujqësim me grande e subvencione. Lufta që bëri qeveria jonë kundër kanabisit ishte e një rëndësie të madhe. U vunën kontrollin e shtetit çdo pëllumb e territorit shqiptar. U shkatruan bandat armatosura, disa kriminel u kthyen për burgje. E hoqëm nga qafa e Shqipërisë këtë imazh shkatrues si vendi i narkotrafikut. Me gjithë këtë luftë që bëri qeveria jonë, ku goditi e shkatroi 7.5 miliard euro kanabis, ne e ndihmuam Europën. Ku shkonte kjo drogë? Në Europë. Një pjesë e caktuar e kësaj paraje, shumë më e madhe se subvencioni i këtij projekt buxheti për bujqësin, u takonte fshatarëve të cilët përveç lirisë për të vuajtur varfërinë, nuk kanë gjetur mundësi tjetër reale të ndryshme ka kanabisi për të nxjerr jetën e tyre. Për disa vite fshati duhet të subvencionohet minimalisht me 10 fishin e buxhetit që parashikon ky projekt buxhet. Gjermania dhe Italia veçanërisht duhet të mbështesin fshatarët tanë tani e për disa vite që ata të mos ndrojnë më për kanabis. Atje ku ka një problem, zgjidhja nuk arrihet vetëm me ndëshkime penale. Kryesor është zhvillimi. Zhvillimi zgjidh problemet. Ne nuk e bëjmë dot këtë zhvillim në bujqësi pa mbështetje. Vizionet dhe reformat tona japin fryte në terma afat mesme, afat gjata. Por fshatarët janë pragmatist, ata duan zgjidhje para punë, shëndet, siguri, ekonomi sot. Për ndryshe, ata bëhen kundërshtarët tanë. Së fundi, një rezerve madhe për përmbushjen më të mirë të këtij buxheti është zhvillimi projekteve bazuar tek partneriteti publik-privat. Në këtë drejtim ka vend për të bërë shumë më tepër. Duhet të rishikojmë legjislacionin për të planifikuar objektiva konkrete për çdo dikaster dhe për çdo njësi të pushtetit vendor e për çdo qark. Të gjitha këto struktura duhet merren më shumë e më posaçërisht me zhvillimin e projekteve bazuar në partneritetin publik-privat. Kam shumë vlerësim e respekt për ministrin ton të jashtëm, por ne kemi nevoj që edhe diplomacia jonë të fokusohet më shumë në zhvillimin ekonomik të vendit. Diplomacia jonë mund luaj një rol shumë të rëndësishëm në nxitjen e investimeve të huaja dhe importin e kapitaleve në Shqipëri. Këtë duhet ta konkretizojmë me shifra dhe objektivat parashikuara në këtë projekt buxhet. Faleminderit.